Ditën e sotme ishte dueli mes mbështetësve të Sali Berishës edhe Lulzim Bashës. Ish kryeministri ishte në Lezhë, ku sulmoi mjaftëkër Bashën dhe familjen e tij. Ne garantojmë ju se sot Partia Demokratike është më e fuqishme se kur në historinë e saj. Më e fuqishme se kur, ja u them unë, se kur ndodhi vrasja në blok, pas saj Edi Rama vendos ndalimin e basteve. Po të kujt ishin bastet, thoni ju? Të kujt ishin bastet? Bastet ishin të Lulbravës. Dhe Lulbrava i dërgon të dërguarin e vet special, Dushanit Prishtinë, hajde vrap dhe më zgjidh problemin. Ktheja u ka thënë Edi Rama direkt dy personave dhe u thotë se në Kipro 80% pronari kompanisë ishte Lulbrava me emrin e shoqes. E ndërkohë nga Tirana, Basha mblodhi të rinjtë e Partisë Demokratike dhe tha se koha e Berishës ka mbaruar. Shikoni si tre herë në ditë se si kërkojnë të më largojnë nga betejë. Të më largojnë nga betejë me lloj-lloj pretekstesh. E kërkojnë treshja tranzicionit. Po thuajse me të njëjtat fjalë. A thua se janë mbledhur në një dhomë të tre bashk dhe kanë thënë, po nuk iku ky, s'kemi gjënë të rezi. Dhe në fakt të drejt kanë. Halli është të drejt. E kërkojnë ata që i kanë lidhur intereset e tyre ekonomike, oligarkët, me ta. E kërkojnë një grusht të ashtu quajturish analist. Pra duke se të dy do të përballen në bazën e partisë. Sali Berisha ka një avantazh se ka dalë përpara Bashës tek Demokratët dhe e ka ndezur fitilin e përballjes, kurse tjetri ka bërë dy takime deri tani jashtë zyrës së Partisë Demokratike, një në Dibër dhe sot me të rinjtë në kryeqytet. Por duket hapur se Partia Demokratike po ndahet në dy parti, ku siç duket pjesën e Luanit e ka ish kryeministri Sali Berisha, por nuk do të jetë pa gjë edhe Basha. Beteja mes tyre do të jap efektet e para diku nga mezi marsi të këtij viti, kur të jenë zgjedhjet e pjesëmë vendore në Shkodër, Durrës, Vlorë, Rogozhin, Lushnjë dhe Dibër. Kjo betejë zgjedhore do të nxjerrë me vota reale se sa ka mbetur me Lulzim Bashën, por provë madhe është edhe për Sali Berishën, pasi gjithçka mund të ndodhë. Nga të gjitha variantet e përplasjes së mundshme për zyrat e Partisë Demokratike, analiza logjike të çon se nuk do të ketë protestë të dytë të tipit 8 janar, sepse nëse Berisha organizon mësimje të dytë dhe dështon, atëherë ai humb përgjithmonë ose detyrohet të krijojë parti të re politike me demokratët që do ta ndjekin. Në të gjitha variantet deli fituar Edi Rama. Ndaj do të kemi situatë katepolare politike, kushtohet edhe partia e re Bashës ose e Berishës. Pra kusht nuk merr selin dhe vulën zyrtare do të krijoj parti të re, ose ndryshe vdes politikisht. Skena e re politikës pas konfliktit të egër mes Berishës edhe Bashës, tashmë duket se do të kemi një parti socialiste të fortë dhe solide si për herë, një LSI që do të ringrihet fort me Ilir Metën, një parti demokratike me vulë të vjetër por me elektorat të ri nëse e mban Basha, dhe një PD të re me Berishën, por që ka elektorat të vjetër dhe besnik. Ndaj do të kemi një pranverë të ecme elektorale dhe ku dueli mes Bashës dhe Berishës mbyllet pas zgjedhjeve të pjesme vendore. E nëse Lulzim Basha nuk merr asnjë bashki, do t'i dalë kundër dhe gazme mbardhi. Por nëse Basha merr dhuratën nga Rama për bashkinë Shkodër dhe Dibër, atëherë ai qëndron dhe për Berishën do të fillojë stina e ngrirjes në akull mund në mes të korrikut. Sali Berisha ka përdorur në vitin 2006 për një lider demokristian, kur ai kritikoi se pse mori në qeverinë e djathtë Partinë Luftër Xhuvelit. Aso kohë Sali Berisha si kryeministër dhe në majtë të kalit, tha se ky ngri në verë. Por, Zoti po ja çon të ngri edhe vetë në këtë verë të këtij viti, ku si ston meteorologët, do të kemi verë me mbi 40 gradë Celsius. Natyrisht, nuk urojmë të na ngri në verë Berisha, por, ironia mbetet se ngrirjen po ja shkakton ish miku i tij Lulzim Basha. Pa u nxituar, por kjo ndodh nëse Basha fiton këto dy bashki, sepse në të kundërt, ngrirja e akullit si në Antarktidë do të jetë edhe për Bashën. Por një gjë është e sigurt, se njëri prej të dyve, si vjet do të ngrihet.